Po me këtë situatë për veten tënde. Për surrëtrit tan të vërtet. Fitoft më i miri, çuna dhe gocën. Si gjithmonë ajo vajzë ikën pa u përgjigj nga gjërat sepse s'ka surrat. That's it. Shumë pa edukat. E po kapeni me radhë ju 4 vjet për herë. Po, ashtu do bëjmë 4 vjet për herë. Se... 4 veta për i herë. Po 4 veta, 4 veta për i herë. Aspe gjë që unë po e kapje, ju se visi të njerën. Super gjithë, shumë gjithë. Ta shë super gjithë se iku, po ju po flisni dhe tje me të. Kjo po flisë dhe ma, te ti po flisë me këte, ajo bjem. Pa hajë ambicira, nuk është një me kacjanë. Unë ola vazhë me këte. Jo, mua thjesht më foli, thjesht mos më fol më, sepse më mungoj shumë respekt atje, më tha iku dhe kjo, kur po fliste me ty. Unë në qova dhe janë, shqyqyr që iku dhe kjo. Pa, shqyqyr që nuk du me më fol më. Pik. E dito që është ka e mbron Gracia, në kove të fundit. Jo, nuk është që është i mbrojti, më të një herë u ktheva me Gracianon, kur Romeo po i thoshte... Jo, e mbroj, jo, e mbroj unë në burse, më thot dhe më këtë. U ktheva me Gracianon, kur Romeo po i shantazhonte, me rejtin janë. Më tha Romeo këtu bashkë me ty. Kur ta thash, ovla? Asë më theti, djesë, të rriqëm, të rriqëm. Të thua është një gjë të vërtet që shikon, o ti meriton, nuk do të që po mbron një njëri, asë një njëri nuk ka nevoj të jetë imbrojtur nga njëri tjetër. Po i bën çfarë dush. Unë jam askushi, më meriton. Është e jo. Nuk jam askushi të bëj një gjë të tillë, më beso. Po besojmë që po bëm me dashje. Pa dashje ajo. Nuk jam askushi që të mbroj dikë më, e. Sidomos Gracianon apo këtë, domethënë, nëse kam ca instinkte sepse shoh një lloj padrejtësie dhe hidhem atë. Gracianon i kishe bë për veti që më ard shfaqen tënde. Për vete, jo, jo, ata vendosën të ishin të respektonin zarfin e vllajt mash. S'kishte lidhje me mua fare. Unë edhe vetëm do e bëja atë gjë. Dhe do e kisha bërë super, ta garantoj. Dhe është dhe për me dashje po përdoren. Oti, ata respektuan zarfin e vllajt të madh. Sepse ka drejtë si ju në respektova dhe kaq. Nëse është situata e tij, ai duhet me zgjedh vetë situatën. Jo me hi ti. Po më fal më unë dëgjova sa dëgjova dhe thash ti më tani kës do të thotë që unë po e mbroj. Mendimin e jep nëse jep ti Francesca sepse ti se jeni pro. E po Francesca nuk dha mendim meriton. U fut dhe shkatroi situatën. Ai po e kalonte, po e lexonte letra. Ajo boni gabimin që qeshi, që në cika si erdi të kërdi, a i po e kalon dhe veti zoti lotve, po e kalon dhe të shqotë Francesca dhe to... Ajo nuk buri vetëm gabimin që qeshi, ajo ka folë si latëse pas i iku. Pas asaj të është tjetër gjë, unë po të momentin që ajo qeshi, mbuloj kokën, në pa shumë. Unë i kam po vetëm këshu, bacit. Iku, mos e bëj. Iku, Graciano, çfarë bën? Instinkti është edhe Francesca, se është direkt do vllai, është instinkt. Jo, jo, Francesca e ka, Francesca rrir si roje me katë. Ajo është me kap situatën dhe shin instinkt, tregon ti mua Francesca. No, no. Tregon ti mua Francesca. Jam dakord me Julin, pavarësisht të. Çfarë ka mes leximit lekë? Jam dakord, absolutisht. Jam dakord. Francesca pret presja nuk ta fal. Nuk ta fal presja. Sigurisht që e kapi topin e ajrit dhe ja përplasi. Ajo është vetë edhe me ty. Ishte situatë për të përplas, ta dini. Ore, ishte për të përplas, për të pret Robi ose të marroj letrën ai gjë. Ishte për etik. Hajde zemra ime. Ishte një situatë jashtë normales. Si ishim të respektuar ndjenjat e njëri tjetrit. Të lutem tani. Të lutem.